بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله تداشر الليزر بسمتار برا فيديون اكالومي që e bam në lidhe me pjetjen ati vlaut ton që nuk fol me vlaun 3 vjet nuk i fol vlau pra pat shumë reagime dhe disa nga ata dhe pjetje të loj lojshme mirë po nga ata unë zgjedha edhe një qeter nën pjeqe të kësaj për të cilën thot njani nga vëllezërit thot o hoqë thot mire ke shumë mirë po unë shkova të vlau i rash derës vlaut dhe dashta të hinte aj po aj nuk më pranoj dhe aj më largoj dhe më tha nuk do sikme t'i pa subhanallah orë vëllezër o besimtar a deri këto ka mbetëna a deri këto ka ardhen mes vëllezërve me i thonë vlau vlaut nuk do sikme t'i pa, subhanallah, ka thanën, dhe plus, qëfar thot ki vlau, që thot, që më kam shil derën, thot o hoqë, falë pas ko namaz, agjeron, ka qenë në qabës disa herë, edhe në umre shkon, subhanallah, e qëfar vlau mërë, me gjithë se dhe spëjdia ta detalët, po si do që tjetë, unë po vlasë në përgjithsi, nëse, një musliman, një besimtar, si pas hadithëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk fol më shumë se 3 ditë me vllahun e vet, dhe ma i dhnim për pikë qefit, për diçka e cila nuk ja vlen, le ta dije më vllase, namazi, Ramazani, haxhi, umreja, gjitha ibadetet e veta që i van, janë të pezullume, për deri sa nuk ja shtrin dorën vllahut të vet, e sidomos me ardhen me i ra derës, me i ra zilës, dhe ti mës me aqelë dhe plus me dalë dhe me ofendu. Dhe me i thanën si të zdu me ti ba. Morë vla, ku dojmë me shkune me këta gjestët tona? Ku dojmë me shkune me këta punë tona? A është në përputhje me fejnë islami kjo aspak jo? Ka thanë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallemi, të lejohet me vlaun tanë, 3 ditë, mës me folën, nëse është diçka për Allah, nëse vllau jot i ka punë këshia, nëse vllau jot është në rrugë devijume, mund është me u idhnu me atë, më shumë se 3 ditë, me qëllim që aj të kthehet, në rrugën e vërtet, po nëse aj e shef ti, mere me men diri ku ka shku feja Allahu dhe gjelal, subhanallah, feje më shirshme, feje rahmetit dhe feje bereqetit, nëse a i thot e ura atova të ashpekti, mos ju këput, prapa afrojo afër, deri sa ta ullëzosh në rrugën Allahu dhe gjelal, mos ju largo, mos ju idhno, deri sa ta ullëzosh, deri sa drejtojt në rrugën Allahu, rëj për mikrije, foli, se vla e kije, o burë, o musliman, qaj kome qëti, te që ja kemë shilë derën vlaut, qaj kome qëti në varë, qaj kome t'i pritën misafirt, nëse vdes t'i për para, ose aj nëse vdes për para, kje ti me shlu në varë, kje me aprit misafirt, njërës kanë me të ardhe me të thanën Allah në gjennet, më sëmërzit për vlaun, dhe kumbet mërë vla, kumbet fjale e Muhammed Mustafa Alehi Salat o Aslamit, kumbet në përësit e Resulullahit, që ku thot al Muhammed Mustafaja, mësu i dhnonë. Keni dashni në mezveti, o vlesër, o besimtar, o farefis, o akraba. Subhanallah, vlau vlaut me jam shil derën. Loj loj komente, edhe vati kini lezu, edhe privat që kanë ardhëm. O vlau, grati kanë fajët, vallahi nuk i kanë gratë, billahi nuk i kanë gratë. Pasha zotin si të gjenë gratë që ashtë të bajnë. Vlau nuk do të angoj as gruën as kërkanë. As kojshien, as shokun, as kërkan tjetër për vlaun e vetë. Se një dit mos harro teja dhe une, dhe gjithë mos harrojmë se këmi me i palu kamp, mërë vla. Këmi me i palu kamp. Unë e di se dikush ndoshta e te pranë. Unë e di se dikush ndoshta nuk ngonë. Unë e di se ndoshta ti i ke ndimuje, a i prapë s'ta di. Mos t'a di e mërë vla, ama di e te se anshtë kohë, dunja janë shumë e shkurtë. Dhe shumë shpejt kalon, edhe një dit kemi me dalë pra madhëri zotit, kemi me vdet një dit, kemi me hinë varë orla, edhe një dit gjithë vlaznia kanë me dalë para Allahut dhulgjaj dhe kanë me dhonë përgjegje, pa thotë Muhammed Mustafa Alehi Salatu Aslami, cili është më i miri për i këtinve, aj i cili prap i ashtrin dorën, ani,
Ai nuk t'ka fol, te i foli, ama te i bile e ke kri obligimin tënd, te i e ke kri vazifën tënde, punën tënde te i e ke qunë në vend, porosinë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam te i e ke qunë në vend, e ai le ta mshele derën, ai mës t'fole, ai le t'i dhënohet, le t'angoje, ka duje le t'angoje, po mës t'harroje se një dit prej ditve ka me i palu kam dhe ka me vdekën dhe kemi medal para madhris Rabbul Aleminit, gjithë kemi medal, edhe te edhe ai ka medal para madhris Rabbul Aleminit, subhan Allah, deri këto ka ardhën, namaz, pes vakte i ban, falët, pes ko, me vlaun nuk fol, pes ko namaz i fal, vlaut jam shilderën, pes ko namaz i fal, i thot, zdo me ta paftirën, marë vla, a ki vlaviot, a qa që kesht ka bo tia, a të ka bo ma kesht se jaudi që ja kanë bo muslimanve, a ka bo ma kesht se që ka bo slavi muslimanve, në Kosovë, në Shqipnije, e këto të nea, a ka bo ma kesht se aja, Po ne atinve more ja kemi shtrit dorën për kur gjohiq, ne more me ata imi të folën, e ku met me vlaun të anë more borë, Allahu të ulzoft, Zotit drejtof ti edhe gjithë vlasnit, ja Rabbel Alemin, dhash Zotit të jape dashuri dhe mohabet me zveti, andaj leni polemikët, leni problemat që i kini, po aforohuni se vetëm ata që janë afor, afër me farefise me akraba i do Allahu dhujaj dhe Zoti shlon rahmet mbi atë anim se aje ka tepru anim se aje tepron e din se aje tepron dështa me ti ama te i banu ma i mirë se aje se nuk është gatë kjo ko kjo dunja o vla kjo ka me kalu kjo ka me shku një dit aje ka me vdek ose te i pari kje me vdek pasha Allahun dhujaj shak e mi u thanën njerëzve ditën kur ta shtisht në dhe vla unë tanë shak e mi i thanë vetë vetë ose tanë dhe mërë vla Po t'ja me ndonë mërë vla se te që me vlavin në vëtanë nuk folë, sa fmi i kije, kije gjemë, apo tre gjemë, katër gjemë i kije, apo, po a me ndonë mërë se ti sharmësimi e tu ju dhonë gjemëve tu, o oh, musliman, o oh, besimtar, sharmësimi i fmive tu e tu ju dhonë, te ju i tu imsu ata që ti dhënohen me zveti, i tu imsu ata që edhe ata t'ken asëm lëk me zveti, subhanë Allah, Allah unë adritov, Zotin al Zot, ja Rab, për hirë dhe ndërë të Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala, aleyhi wa sallam, o oh, Zot, mës në i zem për të madhe, o Allah, mës në i zem për të madhe, për disa që i bojnë, disa mendjelit që i bojnë do punë të randa, që i bojnë do punë që nuk i razit të jo zëtë, asë nuk pajtojtë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, o zëtë u zëna, o zëtë afrona, o Allah bashkona, o zëtë, zbut i zemrët e gjithë vlezërve, zbut i zemrët e akrabave që janë egërsu o Allah, Zbut në o Allah, zbut në i zemët, o Zot, shlo rahmet të ne, shlo bereqet të ne dhe të gjithë ummeti i Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, velhamdulillahi, rabbil alemin.